Italia ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme ndërsa qyteza më e goditur, Amatri, që është rënditur sërish nga tërmetet mëngjesin e të premtes, numri i viktimave vazhdon të rritet. Deri më tani janë konfirmuar 268 vetë dhe mbi 400 plagosur, por bilanci mund të jetë edhe më tragjik për shkak të numrit të madh të personave që janë në listën e të zhdukur. Ndërkohë 5000 persona në radhë të grupeve evakuese, mes të cilëve dhe vullnetar, punojnë ditë me turne për të gjetur ndonjë person të gjallë që mund të ketë vjetuar mrekullisht lëkundjeve të forta tokës, siç ishte fati i Julias, 19 vjeç, i cili është nxjerrë i gjallë nga rënoja pas më shumë se 24 orë. Piano piano. Atenta la destra. Passa qua, sta qua. Vai. Abbassa, abbassa giù, abbassa giù. Aspetta, la mettiamo sopra il piano. Dai. Nga anë tjetër, personat e evakuar nga tërmeti shkatrimtar kaluan sërish natën jashtë në përçat. Mëngjesin e kësaj të premte, Amatriçi është goditur me një tjetër tërmet i fuqishëm me magnitud 4.7. Kjo ka detyruar autoritetet të mbyllin urën tretësyt, që ka vështirësuar punën e grupeve të shpëtimit. Nga anë tjetër, qeveria në Itali ka lëvruar një fond prej 50 milion eurosh, para ato që do të përdoren për të ardhur në ndihmë personave të prekur nga tërmeti.